Në lokalin Qermenika është zhvilluar takimi themelues i degës së shoqatës kulturore Qermenika 2017 për qytetin e Durrësit, e cila ka si objektiv të sajnë promovimin e vlerave historike e kulturore të zonës së Qermenikës, si një nga zonat më piktoreske të Librazhit dhe të vendit tonë. Kryetari i komanduar i kësaj dege Rushdi Murtini qeli takimin në pjesëmarrës të shumët nga zona e Qermenikës. Edhe të gjithë bashkë, me sa të kemi mundësi, të japim zërin tonë, të tregojmë vlera tona, se Qermenika ka pas vlera, edhe nuk duhet që të humbin ato vlera që ka pas. Dhe njëherë u falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen në këtë aktivitet. Kryetari i përgjithshëm i Shoqatës Kulturore Qermenika 2017, Beheral Meta, bëri me dije se dega Durrësit do të jetë një nga degët më të mëdha të vendit, pasi këtu jeton një komunitet i madh, prej 3000 deri në 3500 banorësh të kësaj zone. Ai bëri me dije se shoqata, krahas objektivëve kulturore të saj, do të ketë në qendër të vëmendjes dhe kujdesin ndaj personave në nevojë nga zona Qermenikës. Qëllimi i këtij takimi është për të ngritur degën e Durrësit për gjithë banorët e Qermenikës që banojnë në rrethin e Durrësit. Parafasisht na duhet jemi ke 3200 deri në 3500 banor nga zona e Qermenikës, nga gjithë fshatat e Qermenikës. Veprimtaria e shoqatës kulturore Qermenika 2017 për Durrësin është për aktivitetet kulturore, për të ardhur në ndihmë familjeve në nevojë, aktivitete sportive e tjera që janë program. Almeta, një biznesmen i suksesshëm, premtoi se do të punojnë me përkushtim për promovimin e zonës së Qermenikës, si nga traditat kulturore për atletike, ashtu drejt e kthitha investimeve për zonën. Ai bëri me dije dhe konstruktimin e degëve të reja në disa zona të vendit. Degën e parë po hapim Durrës, mbas asaj zonës së Qermenikës, sepse ka shumë banor. Dhe degët e Shoqata Kulturore Qermenika 2017 është në të gjithë territorin e Republikës Shqipërisë ku banojnë Qermenikas. Në Shkodër, në Lezhë, në Laç, në Fushkruj, gjithë Durrësi tani me sukth, me ardhisht, me shkallënuar edhe këtu në vendin ku jemi, në Elbasan, në Lushje, në Kavaj. Në takim u theksua se është në objektiv të themelimi një dege në Selenik, shoqata boton dhe një gazetë të sajën, zana Qermenikës. Në përfunim të këti takimi, kryetari degës e Durrësit për shoqatën kulturore Qermenike 2017 u zgjodh Rushdi Murtini.